Të dashur shqiptar, autorët Kreshmer dhe Krahe kanë gjetur të gjithë emrat I lirë. Dhe vërteta është se ato kanë qenë të fshehur nga grekët. Kjo është të tmerrshme. Kemi parë në televizion një shqiptar të konvertuar në Helen, është bërë deputet I Parlamentit Europian, ka marrë pjesë në betejë kundër shqiptarëve, vëllezërve të tij dhe ka kryer dhe vrasje, takohet me kryeministrin shqiptar, bëhet përfaqësues I Parlamentit Europian në Shqipëri, ky kriminal. Dhe një nga deklaratat e tija në çdo miting me himariot që janë fakt shqiptar të konvertuar nga neofitos rodhinës, një prift që erdi në Shqipëri në shekullin e 16, me urdhër të papës për t'i konvertuar shqiptarët në katolik dhe ai konverton në grek dhe u mëson atyre greqishten dhe vendos emrin e Ilionit nga poemat e Homerit si toponim në Himar. Kjo është të tmerrshme. Tani në çdo miting grek, ky shqiptar I konvertuar në grek del dhe thotë që unë jam Kaon. Ai përdor një fjalë në rasën kallëzore, Kaon. Ai kërkojnë fjalën Kaon dhe nuk ka rasë kallëzore. Në helenisht është kaos, në emrore dhe në kallëzore. Këtë kontradikt e ka vënë re Kreshmer dhe Krahe. Krahasimin e fjalës kaon me kaos e ka bërë Aristofanes me shaka duke u tallur për kaonasit që janë njerëz të përfshirë në kaos politik. Por kjo është lojë fjalësh, fjala kaos ka kuptim tjetër dhe përkon me perëndinë e kaosit në Hellad, nuk ka lidhje fare me Ilirin. Mali I kaonis quhet oros kaon në rasën kallëzore. Mirë po fjala kaos nuk ka rasë kallëzore kaon. Ka kaos. Atëherë thashun në një film që kam bërë për kaonin, kjo duhet të ketë ardhur në mënyrë artificiale si koinon kaon ose koinoja e kaoneve, e kaoseve. Por e kam thënë dhe në atë film që nuk ekziston numri shumës I fjalës kaos. Po nga ta gjeun fjalën kaon, që do të thot? Fjala kaon është gjetur nga gjuhëtarët gjerman dhe do të thot I drejt, I vërtet. Është një derivativ fjalë motorzim I fjalës kaios që do të thot e vërtet. Dhe këtë unë e gjej në mënyrë të pavarur nga gjermanët në fjalorin e Hezikiusit të Aleksandrisë. Dhe I thot, kaios agathos. Fjala agathos do thot I mirë, I vërtet. Nuk lidhet fare me fjalën kaos të dashur shqiptar. Në helenisht është kaios dhe jo kaos. Më janë fjalë komplet të ndryshme. Me gjitha të del dhe si motërzim kaos dhe me kallëzore kaon. Është emër mbiemëror. Emrat mbiemëror krijohen vetëm në ilirisht dhe helenisht të dashur shqiptar. Një vetëm kaq, por ky emër mbiemëror është në maskullore, është në femërore dhe është në asnjanës, janë tre emra. Tani gjë më e bukur është se emri është marrë nga rasa kallëzore dhe është bërë asnjanës gjithmonë në ilirisht dhe helenisht. Dhe mali quhet fjalë për fjalë oros kaon. Tani si e bëron këtë zbulim? Para disa ditësh unë zbuloj që në Rom mali I Albalongës dhe liçeni I Albalongës quhet oros albanon. Po ashtu në Iliri Mali Sharit quhet Oros Skardon. Të gjitha malet në Iliri, në Gadishullin Italik, të gjitha malet në Hellad dalin në rasën kallëzore.
Janë në gjuhën ilire të gjitha. Kjo ilirishte është gjuha e albanëve të folur në detin e zi. Kryeqyteti tyre ishte Albanon dhe fjala Albanon kthehet në Arbanon në shekullin e 11 në mënyrë të pavarur. Në Arbanon në detin e zi dhe në Arbanon në kruj. Në mënyrë komplet të pavarur nga njëra tjetra, kjo është origjina e fjales Arbën, e Arbriton. Arbëreshët mbajnë një emër në rasën kallëzore, Arbanon. Kjo vërtetohet me emrin e krujës, ka kuptimin kështjell e bardhë në turqisht, është përkthyer, nga helenishtja, ilirishtja. Turqit kanë ruajtur emrin Ilirohelen, oroz Arbanon. Shqiponja e albanëve në detin e zi, quhet gjithashtu shqiponjë bardhë dhe është shqiponjë bardhë prej argjendi. Në monedha argjendi që në shekullin e 8 para rason. Edhe shqiponja e principatës Arbanon është e bardhë. Shqiptarët quhen shqiponja të bardha të dashur shqiptar. Përkthimi në rumanisht është skaba, shkaba, që do të thotë shqiponjë bisht bardhë. Jo e zezë. Shqiponjë e bardhë ose bisht bardhë. Shqiponjë e zezë është bërë nga princ Kastrioti. Por, originali ka qënë princ i parë, Arhon, do thotë gjyqtar, gjykatës, dhe ky Arhon, që është progonos, në Shqipë është pregjim. Emri i gjyqtarit Arhon është progonos, në helenisht, djali i parë, në Shqipë është pregjim, djali i parë. Ky është djali i parë i arbërit, të dashur shqiptar. Ka një emër Ilirohelen, që është dhe në Shqipë, pregjim. Pra, çdo mal i Iliris është oros plus emër në rasën kallëzore, jo në gjinore, si që kujtëm në shqiptarët. Ilirët, kështu mendonin, emër në rasën kallëzore në tokë fjallësh. Emrat e maleve janë të gjithë në rasën kallëzore. Pra, emri malit Kaon është në rasën kallëzore. Por fjala kaos nuk e ka rasën kallëzore. Në fjalën kaos është përngjitur rasa emrore me kallëzoren. Është e njëjtë. Kaos emrore, kaos kallëzore dhe nuk ka shumës, sepse kjo ishte perëndia e kaosit. Ishte një perëndi. Një lloj si Zeusi, është një perëndi, nuk ka numër shumës. Athena është një perëndi, Afrodita është një perëndi, nuk ka nevojë për numrin shumës, nuk ka disa Afrodita. Edhe kaos kishte një. Përse do kishte numrin shumës? Pra, unë gjykoja që fjala koinon kaon, koineja e kaonve, është kryuar në mënyrë artificiale. Mirë po, gjej kaonët unë në helenisht dhe quhen kaoi. Kaones është me mbares në latinisht. Kaones nuk është në ilirisht helenisht. Në ilirisht është kaoi. Pra, Aristofani ka bërë një lloj fjalësh. Si çdo shkrimtar, ai nuk ka qenë etimolog. Ai tha që fjala kaon ose oros kaon ngjan me fjalën kaos. Kaos politik në kaoni. Aristofani nuk e dinte që fjala kaon do thotë i drejtë, i mirë, i vërtetë. Kjo është për te imaginatës njerëzore. Të dashur shqiptar, ky është një zbulim epokal për arsye politike. Për arsye mbijetese të shqiptarve, jemi në prag të shkatrimit të dheuton nga forcat më të errta greke dhe më ignorante. Dhe ata kanë marrë mercenar të tyre shqiptar të konvertuar, ortodoks. Që janë shqiptar tradhtar, që kanë lindur shqiptar dhe ju duket vetja grek.
Dhe më thënë, është një lloj sikur dikujt t'i duket vetja kangur, dhe të fillojë të kërcej si kangur. Tani, pse u çmend një deputet vrasës, nuk do thotë që duhet të çmendemi të gjithë. Pra, ky zbulim është kaq madhështor për arsye politike, por edhe gjuhësore. Por ky zbulim është bërë nga autorët gjerman. Krahe, kreshmer, është botuar që në vitet 1936. Pra po mbushë 100 vjet nga zbulimi tyre dhe grekët, të cilët nuk janë helen, nuk din greqisht. Pra, jo vetëm ky deputet shqiptar s'di greqisht, por as një politikan grek nuk di helenisht, sepse gjuha helene nuk ekziston, ka vetëm dialekte helene. Dhe kaonët quhen kaoi. Si që shikoni, koinon kaon është i shënuar këtu. Koinon kaon ka kuptimin bashkësia njerëzve të drejtë. Përse kaonët do t'a quanin veten me një emër të shëmtuar, me perëndinë e kaosit, e cila nuk e ka numrin shumës, dhe do t'a rregojmë tani. Të dashur shqiptar, kjo është fjala kaos në helenisht. Ka kuptimin, pikërisht, të mungesës së rregullit. Ka kuptimin e vdekjes. Emrore kaos, gjinore kaos, dhanore kaej. Kallëzore kaos, thirore kaos. Nuk është fjala kaon, mungon këtu. Si që shikoni, fjala kaos i përket dialektit të Atikës, nuk është përdorë kur në Iliri, dhe e kam gjyrosur me ngjyrë të gjelbër, kaos në emrore është kaos në kallëzore. Pra si doli mali kaon, për ndryshe si doli në shumës koinon kaon, sepse në shumës është gjithmonë koine në helenisht dhe në ilirisht. Pra, ka diçka që nuk shkon këtu. Fjala kaos nuk është origjina e fjales kaon. Për fat mirë në internet nuk humbet asgjë. Dhe, ky publikim është bërë më 25 gusht të vitit 2023 në prag të rëmujave që shkaktuan grekët në Shqipëri. Janë pikërisht autorët gjerman që këmbgulin që ky botim të bëhet në antologjinë e Perseut, që është një antologji helene. Pra, helenët janë dorëzuar përfundimisht më 25 gusht të vitit 2023. Helenët ose grekët më saktë, që nuk janë helen, kanë kapituluar. Fjala kaos ka kuptimin i drejtë, i mirë, ka kuptimin agathos në helenisht. Dhe nuk ka asnjë lidhje fare me perëndinë e kaosit. Pra kaonia ka një emër që quhet para grek në helenisht dhe në gjermanisht kjo quhet ur grekish, do më thënë para greke, ose më sakt një dialekt indo-europian, as helen, as ilir, dhe në këtë dialekt është gjetur kjo fjalë që do thotë e mirë. Pra, deputeti shqiptar, që i duket vetja si grek ose si kangur, nuk merr mundimin të lexojë enciklopedinë greke të Perseut, ku grekët thonë vetë, e kanë pranuar, kanë kapituluar, që fjala kaon nuk ka lidhje me fjalën kaos. Ka kuptimin i drejtë, i vërtet, është emër pozitiv. Përse ilirët do ta quanin veten me një emër negativ? Përse ilirët do përdor numrin shumës për një perëndi që nuk ka as numrin shumës. Ndërkohë që ekziston koineja e njerëzve të drejtë, koinon kaon, është numri shumës në gjinore. Fatmirësisht, ky është emër mbiemëror. Të dashur shqiptar, ky film nuk ka nevojë të përkthehet në greqisht. Kryeministri grek di greqisht dhe këtu në një greqishte të pastër thuhet që fjala kaon nuk ka lidhje fare me fjalën kaos, por ka kuptimin i mirë dhe kjo është vërtetuar me fjalorin e Hezikiusit në Aleksandri, në shekullin e 6 të erëson. Do me thënë, po bëhen 1500 vjetë që ky zbulim ka dalë në dritë, që kjo është fjalë ilire, ka kuptimin njëri i drejtë, njëri i vërtetë, dhe
Koineja e kaonve ka kuptimin koineja e njerëzve të drejt, e njerëzve të vërtet. Dhe jo koineja e njerëzve kaotik, siç thoshte Aristofani. Por Aristofani nuk dinte ilirisht. Pra fjala kaos është fjalë greke, ndërsa fjala kaios është fjalë ilire të dashur shqiptar. Kryeministri grek duhet urgjentisht të lexojë enciklopedinë greke. Të dashur shqiptar, kryeministri grek duhet të lejë akuzat kundër Shqipërisë dhe sulmet e tij të shëmtuara dhe të lexojë enciklopedinë më të fundit greke ku thuhet që fjala oros kaon do thot mali i drejt, mal i vërtet. Fjala oros kaon përkon me fjalën oros skardon në Shkodër dhe përkon me fjalën oros albanon në Alba Longa në Rom. Albanët janë themeluesit e Romës sipas Strabonit. Pra të dashur shqiptar të gjithë, malet në Shqipëri, në Hellad, në gadishullin italik janë formuar nga dy emra. Emri i parë është Oros, emri i dytë është në rasën kallëzore, gjithmonë, në çdo rast. Prandaj bër këtë zbulim. Është një zbulim epokal, por nuk do e kisha bër këtë zbulim pa ndihmën e autorëve gjerman. Por ky është vetëm fillimi. Nuk kam mbaruar historia të dashur shqiptar. Jo vetëm që kam gjetur origjinën e fjalës kaon, por kam vendosur pikërisht në rënjën 628 të fjalorit të gjuhëve indo-europiane. Tani ky është një zbulim epokal për një gjë shumë të rëndësishme. Fjalori i gjuhëve indo-europiane është ribotuar 13 herë deri në ditën e sotme të dashur shqiptar dhe aty mungon një shpjegim i tillë. Është shtuar nga unë sot, këtë ditë të bukur, këtë ditë të jashtëzakonshme, kur pikërisht kryeministri shqiptar po takohet me delegacionin nga Brukseli, i cili kërkon ta hedh Shqipërinë në rrugë, ta nxjerr nga Europa. Dhe kryetari i delegacionit evropian është pikërisht vrasësi i shqiptarëve që ka deklaruar në çdo miting dhe në çdo intervistë që është kaon. Dhe kaon është në rasën kallëzore të dashur shqiptar, kjo është gjëja më qesharake. Vetëm në gjuhën shqipe dhe në gjuhën helene dhe në gjuhën mesape dhe në gjuhën prygase, rasa kallëzore mbaron me n, ndërsa në gjuhën latine dhe në gjuhën sanskrite, rasa kallëzore mbaron me m të dashur shqiptar. Pra gjuha ilire dhe gjuha helene, gjuha prygase dhe gjuha mesape janë unikale. Pra fjala kaon mund të krijohet vetëm në këto gjuhë të dashur shqiptar. Tani, rënja indo-europiane ghedh ose ghodh ka kuptimin të lidhesh me dikë, të martohesh, të bëhesh shok i jetës. Pra, kjo është e gjetur në gjuhët gjermanike dhe gjendet në ilirisht. Varianti primitiv ka qenë katios ose kasios dhe kështu është regjistruar edhe në gjuhën e Hezikiusit të Aleksandrisë. Ai thotë që kasios do të thotë i dashur. Në gjuhën helene ndodh një ndryshim fonetik. Kh-ja nistore gjithmonë kthehet në d ose z në çdo rast. Prandaj ne dim që fjala Zot, që do të thot burr, shok, i martuar, është krijuar në të njëjtën mënyrë si fjala shok, burr në gjuhën gjermanike të lartë, në gjuhën anglosaksone dhe në gjuhën gotike. Jo vetëm kaq, por në të gjitha gjuhët gjermanike, kjo rënjë do të thot kushëri. Njëri i gjakut, njëri i lidhur për jetë, e shikoni apo jo? Kjo është madhështore. Për fat mirë, kjo gjendet edhe në gjuhët slave me kuptimin koha e drejt, koha e mirë, diçka e këndshme, është në gjuhët slave. Pra, në gjuhët slave, kh-ja helene deaspirohet dhe kthehet në bashtinglore të zëshme.
Edhe në Shqip kjo deaspirohet dhe kthehet në d ose z nistore. Pra, fjala gjermanike gotha ose gothr me kuptimin i përshtatshëm, i mirë për të martuar, është gjithashtu në gjuhën helene agathos, i mirë për të martuar, i këndshëm, i përshtatshëm. Një lloj siç e shpjegon Hezikius i Aleksandris. Pra kjo është fjalë ilire. Madje është gjetur edhe në gjuhën tokariane, një gjuhë e zhdukur që ngjan me shqipen për një arsye të vetme. Në gjuhën tokariane, fjala kush do të thotë kush një lloj si në shqip. Edhe në gjuhën hitite të dashur shqiptar. Gjuha tokariane është shumë e ngjashme me gjuhën shqipe. Tani të shikojmë edhe një herë zbulimin e jashtëzakonshëm që kanë bërë autorët gjerman, ndërkohë që unë kam bërë të njëjtin zbulim në mënyrë të pavarur nga autorët gjerman. Ky është zbulimi im. Shpjegimi im është krejt ndryshe. Në gjuhën shqipe, fjala Zot, që do thot burr, përkon me fjalën Zot në gjuhën helene, Kyrios, që në gjuhën helene të sotme në greqisht është Kyrie. Dhe kjo fjalë vjen nga gjuha helene do thot i fryr, me kuptimin e organit. Dhe ky ishte emri Apollos, Kyrios. Ishte Apollo ai që shkaktonte shtatzanin. Pra ka kuptimin i fuqishëm nga ana e një burri, ka dhe kuptimin im Zot. Në gjuhën helene, edhe në gjuhën shqipe, fjala Zot ka kuptimin e burrit dhe im Zot, një lloj si fjala Kyrios. Fjala Kyrios ka kuptimin e fryrjes së organit në helenisht dhe përkon me fjalën shqipe kyja. Nuk do ta them me q, pra kjo ekziston vetëm në shqip dhe në helenisht me lën shtatzën dikë. Dhe kjo përkon pra me fjalën shqipe Zot nga Ilira helenishtja Katios ose në gjuhën e Hezikiusit Kasios, që do thot buri përshtatshëm për të martuar. Dhe kështu është në të gjitha gjuhët gjermanike. Në gjuhën angleze të sotme fjala good do thot i mirë, ka kuptimin buri përshtatshëm, një lloj si në shqip. Zot. Pra, përfundimisht fjala Chaon vjen nga mbiemri Kaios, që do thot i dashur, i mirë, i zoti, i drejt. Përkon me fjalën Katios ose Kasios do thot i zoti. Është origjina fjalës zot në shqip. Është në numri shumës koinon kaon, që do thot koineja e njerëzve të drejt. Si që shikoni, në original kaonët quhen kaoi. Kaones ishte emër në latinisht, jo në greqisht. Përfundimisht, emërore është kaos dhe kallëzore është kaon. Ta shënojmë. Pra, si që shikoni, vetëm fjala kaos, i mirë, i drejt, që është homonim me fjalën kaos, por janë dy fjalë të ndryshme, por kanë shqiptim të ngjashëm. Njëra ka kuptimin përbindësh në dialektin e Atikës, ndërsa në ilirisht dhe në helenisht, kaios dhe kaos, ka në kallëzore kaon, do thot, mali drejt, mali vërtet. Oros kaon të dashur shqiptar, një lloj si oros skardon në Shkodër, oros arbanon në Kruj, oros albanon në Rom dhe oros arbanon në detin e Zi, kryeqyteti i arbanëve që flasin dialektin e Cakonias pontike. Kjo është gjuha shqipe. Tani si e bëra unë këtë zbulim adhështor duke lexuar Strabonin në original. Ai thotë që të gjitha malet në Iliri, por dhe në gadishullin e Italis, por dhe në Hellad, të gjitha malet kryohen me emrin e malit Oros dhe emri mbiemror në rasën kallëzore të dashur shqiptar. Ju faleminderit për vëmendjen dhe mirëpafshim të dashur Chaon, njerëz të drejtë, njerëz të vërtetë. Mirëpafshim në filma të tjerë shkencorë.